themi te, te provoja ju te me Albin Kurti dhe te magjia bardh magjia Aziz. E, magjia Aziz. Unë jam kon në Norvegji. Qa është puna e bamirësis, po du me ta lidhë qa është puna e bamirësis. Edhe mu kanë majtë Norvegje si fëmine vetë, në shpi. Edhe ku pasë shumë shëqini edhe me shokun e mretit. U është një njërë me të vërtet me shokun e mretit, mu kanë majtë në shpi. Edhe mu keme mi kry leta të krejtë, po më kishi mu dreqin barkë dhe shumë me bo një fondacion që është me bo pare për me luftue. Si është puna e biznisës, po është puna e luftës. Si basanena kërë këmë regjizu vetën. Hemir Boll, kër e rëtë puna në Hagen, Gjermanisë, bisedu me Albini ta shqeqot, ta shqeqot, po dojmë me bo diçka që të beslidhjem. Se mu gjithmonë për mi bo bashkë, me arru ta në atë qia të zene. Tha, hajde, tha, pa problem. Pa problem, tha, të kur të vjen ato dhe ka të shmitarë, që njëzit kanë me dëgju këto, tha, të presë. Edhe shpendje dhe aj, të presë. Edhe, unë erë dhe aj lash familjen krejtë. E është për me ardhë, mundo me taku shpendin, mundo me taku shpendin, së muna me taku kërqysh heq. As Albini? As Albini, asje që dhe shkojnë në selit vetë vendosjes, u konë Visari Meri të lifti, dëshmitarë. Thëmë, bo Albin, që është e këmë thirën e, asë këmë thonë zotinja, asë kërgjës, që është e këmë pasë, thëmë, zotinja, Albin, thëmë, a ka mundësi, thëmë, du me bisedu me diçka, tha, s'kam ta kohë. Thëmë, shumë rëqyës, s'ki kohë, thash, a premtove atje në Gjermani, që s'ki kohë, thash, kur po vje puna votës, se u acarova, dhone. Thash, po nga një mas votë, e boni që shtu me do. Albini? Albini, pasha, thmin e mi, pasha, thmin e mi, që shtu u konë. Zotë është i malë. Unë më cenova shumë. E këmë thash shumë. Tash që mbi bo këti njeri, tash këtë politikan, njësë i kokan. Edhe, tash, do t'a vrasë. Albini? Po. Tash nuk do t'a lëshë këtë të tjetë politikan i funit që nga kam ashtu. Edhe deshti zoti, me më sprovu. Sprova, dhe qo sprova. Po, sigurisht. Sprova. Shkova në park Prishtinës e pash me grua me të mi. Shejtonim të ike braje. Zotin të ike zban. Në atë moment mu ka kujtue në Norvegjest. Thash kjo është një fëmi i një Norvegjezit që pëka majtë në shpidre. Erdë puna, e kalova se krizke, me të atjet ke krize ma dhe ke, se mojsha me hjek gjithsesi. Edhe po du mi ju të regu gjitha t'yne në Belgjik, se kërë më shku më taku Albinin prapë në Belgjik, e kanë hopë debatin, edhe kur ka thonë, kur shko qa me vetu një parë ju më nëmu, si më shkua pet me pyti shka. A e rëfrive Albin Kurtit për në gjarën që këtë ishme vrë? S'ku më dasht, s'ku mujt me adzu po. Po ta të regoj edhe ato në Belgjik se i ka dëshmitar qindra, se unë ju më konë problem, ju më konë për pare se këmë pas djallin, tërpa e në konë 500, 300, 700, po më ka thonë druni, une e këmë po temën. Edhe erë puna këtu të në Belgjik. Shkova për me taku prapë, për me bo një marsh paqësor me kejtë shqiptarë të më botë për qështje komptare. Edhe për me organizu po, ku më kërku që të biblioteka komptare më bo sheshtje energjisë pozitive edhe kisha e bibliotekës më bo qender e diasporës. Me letra ja këmë quë Albin Kurtit edhe... Në Belgjik? Në Belgjik, ja këmë dhënë dorë. Po. Edhe këti... Shpend Ahmetit, asë ma këtu në përgjegjen, asë ko që heqë. Kër e deshta me marë fjallën, tha ti s'ki që sa me folë. Albini, apo? Organizatori. Po. Edhe që shtu konë, zoti është ispatë edhe njësë që janë ispatë e dinë.
Shtoj Albini pa evro, sigurisht aty ke pos magji zezë, jo të borë. A jo konë magjia zezë komplet. Do me thonë në... Do thëtë, shejtoni jo konë... Me metafora i spikuje qka është magjia borë, që ke shëru samin me magji të borë, edhe qysh magjia zezë kam diku të këti me vro Albini. Po, u konë, masanene e këm po, masanene për shdo herë, se shpesh herë, i këm lutë njëzit shumë, për me mnimu, kanë mujtë me mnimu, e s'kanë mujtë, e shpesh më ka ka e keqë, ja? Edhe taman i tani i këm gjetë lutjet, mi ju lutë zotë, mi ju falë gabimit edhe atyune që më po gabojnë, masanena i ka ndodhë kjo, masanena ju një më ngritë në altë, masanena i këm po që atë në Albinin kisha gabu. A po më shme kuptu? Se u duash me këmë ma i butë, ma i urtë, mos më idhënu, po mi thonë vla, adin, me marë me të mirë. Edhe atje në Belgjikë, kërë më tha të s'ki drejt me full hegjë, si më në uqova, thash, me bo me thonu në që stëlëshoj, stëlëshoj, edhe thash, ju pres jashtë. Ishtë ato, do, edhe e puna, shpendit, falim dërëm, shpendit për zemërsisht, që e ka zbut situate në orë, më ka full mu, më ka marrë me të mirë, edhe pse na, ma vojnë ka menur keqë për mu, me rëndësi që ka lejt situata edhe shpëtun gjitha dhe i lutëm edhe Albinit, që se ka njerëzi, që se ka urësi, që se ka menqëri, ja këmë shqu 100 lutje, ja këmë shqu, edhe ajtë pëndohet që ka bo, se nuk është mirë me lëndu dikon shpirt nisht, dikush që dënë shpirt nisht, edhe të bashkohem, të organizojmë një beslidhje të re, të i lidhëm shqiptarë ku do që jënë, të ashtrim dore në pajtimit njën i tjetit, edhe të bojmë një, të këthejmë një këthes të mirë në këtë ven, une ja kumë falë gjithë njerë në këtë botë, kush që ka bo për mu, e kumë gjithë, edhe kumë kalu në altë, edhe që tash i kërkova falje gjithë kuna, edhe ju më dollë në qytet, gjithë njëri që e këmë pa që e këmë bo më një keqë prej meje, se njëri... Po. Ju më shku ja këmë marrë halalin. Këmë thonë, burë, falë. Me qeni përgatit për në dy njo. Dhe kam. Basafat me.